periuda Rankovicit, periuda Fadil Hoxhës dhe periuda Miloševicit. Ajo që farë bani ma shumë të si student, me lezu të azom gjarpit e gjapu të timez. Ne kem besu që në Shqipëri me të hup kuleta, të azom nuk ta vjerë të kosh, më ka thonë dhe në zyre ti, Shqiptarët nuk janë bashnjak, Shqiptarët luftojnë. Miloševicit s'ka qenë nacionalist, këtë vlerësimit janë që, në thonë që, a ka qenë i karierist. Dhe dhe nishi ka qenë këthesa kolosale, bota e lindjes, u demokratizu. Serbia shkon të kontra. Për këto dhe shumë të tjera, në një bashkëbisedim ekskluziv, rrëfehet intelektuali Enver Hasani në Klan Kosova, në emisionin Fakte me Adnan Merovcin, pjesa e parë.